Angazhimit për mbrojtjen dhe shpëtimin edhe të gjësë gjallë në këto momente. Duhet jeni në dijeni që Kryeministri është duke dizenjuar së bashku me Ministrinë e Financave në këto momente një paketë e cila do të garantojë dëmshpërblimin si për pjesën bujqësore ashtu edhe për banesat. Nesër në mëngjes në orën 8:30 do të ketë një mbledhje të Komitetit të Emergjencave Ndërqeveritar, ku do të bëhet edhe një adresim nga ana e Kryeministrit, jo vetëm për zgjidhjen e situatës dhe për gjithë përballimin e kësaj situate, por edhe për dëmshpërblimet që janë shumë të rëndësishme për të bërë të ditura dhe për të marrë informacion të gjithë familjet apo edhe bizneset e prekura. Keni parasysh që në këtë moment duhet i bëjmë thirrje dhe unë po përfitoj nga rasti t'ja kërkoj të gjithë televizioneve dhe gazetarëve që jeni në terren, ju falenderoj shumë që keni qëndruar afër të gjitha skuadrave të shpëtimit në këto momente. Ju lutem bëni thirrje qytetarëve që t'i përgjigjen thirrjeve që bëhet nga ana e emergjencave civile. Nganjëherë është më mirë që të marrim masa edhe më të shpejta se sa vetë situata që mund të agravoj. Kemi shpresë, ku është drejtor Akiu? Drejtor Akiu mund të shpjegoj pak që kemi shpresë të ketë një rënie të nivelit të Vjosës, pasi nuk afektohet vetëm nga reshjet që ndodhin në territorin tonë, por afektohet edhe nga reshjet që ndodhin në Greqi në këto momente, por ne shpresojmë që në 8 orët e ardhshme Jemi në monitorim të gjithë të prurjeve, ka një informacion që në Maria ku reflekton edhe pjesa më madhe e prurjeve në Novosel, ka një rënie që cila pritet disa orë të reflektojë drejt për së drejti, por kjo gjithsesi nuk ka të thotë se masat tona të ulen dhe ne kemi gatishmërinë maksimale. Prandaj dhe përfitojmë nga rasti dhe banorëve të kërkojmë edhe mirëkuptimin e tyre për të bërë pjesë e operacioneve tona me të gjitha njësitë operacionale të emergjencave dhe strukturave operacionale të cilat janë në terren dhe janë në funksion dhe në shërbim të komunitetit. Sistemi energjetik ka performuar maksimalisht, për të drejtën, pavarësisht kushteve atmosferike shumë të vështira, nuk kemi pasur ndërprerje të gjata, ndërprerjet kanë qenë momentale, qofshin këto nga linjat e transmetimit pra të operatorit transmetimit, qofshin këto nga linjat e OSHEE-s. Megjithatë, duhet keni parasysh që në 24 orët e ardhshme presim era të fuqishme. Për momentin në disa nga zonat, sidomos në zonën perëndimore, pra atë që ne quajmë Luginës perëndimore dhe në Bregdet, do të arrijë deri në 17 metra për sekond, por parashikohet që në orët në vazhdim të arrijë deri në 25 metra për sekond. Vlora dhe ka alertuar e ka thënë kryetarja edhe në disa dalje të tjera për mediat, kështu që keni parasysh që do të jetë një situatë e shtuar, situata me erën në ultësirën perëndimore. Reshjet e borës kanë nisur pra në këto momente ashtu siç ju e dini në zonën veriore, lindore dhe në pjesët e tjera ku ndoshta nuk ka prezencë bore zakonisht. Megjithatë, temperaturat do të ulen sot, por nesër do të ngrihen sërish. Situata është sfiduese, na duhet që të gjithë të jemi në terren për ta përballuar atë, na duhet bashkëpunimi i qytetarëve, siç ju thash për ato zona ku kërkohet evakuimi, do të ketë vëmendje maksimale, patjetër energjia, ujësjellësat janë vënë gjithashtu në një sprovë në këto momente. Po të marrim rastin e Fierit, katër sistemet e pompimit, zonat e pompimit janë nën ujë, qyteti i Fierit po furnizohet me bote.